Miqdashur të televizionit të UTA, përshëndetje për të gjithë juve që jeni duke në ndjekur në këto momente. Vjen me emisionin e radhës Fokus këtu në televizionin të UTA. Tema e këtij emisioni do të jetë zhvillimi i fabrikës së mobiljeve Kurti. Dhe për të biseduar për këtë temë, kemi të ftuar edhe mësafirin ton special, në këtë rast është vet pronari i fabrikës së mobiljes Kurti, zotri Kabil Kurti. Mirë mbrëma dhe përshëndetje, mirë se vini në studion e televizionit të UTA. Përshëndes të gjithë të rishikues të TV të UTA-s, njëherit jeni për çdo merit stafi TV të UTA-s. Faleminderit për lavdatat. Vërtet të flasim sot për fabrikën e mobiljeve Kurti në këtë emision ku do të bëjmë prezentimin e punës 28 vjeçare të fabrikës së mobiljeve, e cila para disa ditëve ka nxjerrë në do të thotë një video, e cila është një video dokumentar, e cila flet në tërsi për funksionimin e fabrikës së mobiljeve Kurti për 3 dekada në radhë. Të flasim për këtë lloj aktiviteti apo për këtë lloj veprimtarie është një punë shumë e madhe. Por sot pas gati 3 dekadave siç thash më parë, si ndjen zoti Kurti veten këtu pranë opinionit të gjerë, i cili pothuajse nuk ka shtëpi në komunën e Ulqinit, por edhe shumë më gjerë, e cila nuk ka së paku një element të mobiluar apo të arreduar në shtëpinë e vet nga vetë salloni juaj. Po, unë edhe vetë kërë kam shiku tash në fund, shof që ka qenë me të vërtet, ëndrat e mia u bën realitet. Dhe jam i fasionum edhe i befasum me vetë veti për këto 3 dekata çfarë i zhdesht kalojmë me shkallë duke u ngjitur për të ardhë të një realitet si që është tash një fabrikë mund të quaj edhe gjigande për jo përveç në rajonin e Ulqinit, në komunë të Ulqinit, por edhe në teritorin e Malit të Zi, njëherit mund të mburremi dhe mund të themi që kemi një fabrik moderne e cila është në një stil evropian. Të flasësh pas sa vitesh, sigurisht që sjell edhe emocione, por në këtë rast do të thoja emocione të krenarisë së një ndërtimi kaq të madhë të një ndërmarje të suksesshme, siç është ajo e juaja. Po, këtu tash gjatë këtyre 3 dekadave ka pas tash qujtura edhe ka e momente të cilët janë edhe rinqellëse, por kryesore rëndësia më e madhe ka qenë ajo këmbgulja edhe ajo krenaria ime se ku do të dalë edhe qëllimi im se çfarë do arri me gjitha këto sfidat të cilet mi janë paraqitur gjatë rrugtimit, a që gjatë udhëtimit për të mbërrit të një kjoj realitet i cili është. Edhe kështu ka njëherë pys vetën më të vërtet, a unë i kam kalu të gjitha këto sfida, kuptohet zbashku me familjen, zbashku me shokt edhe me miqtë edhe me të gjithë të afërmit. Pa dashur të ndërhyjm shumë në video dokumentarin, për fillim të flasim për 3 dekada që nga fillimi e mos t'i tregojmë edhe ato zënafillën e vërtet si u krijua, do thotë që nga vitin 1991 nga 3 punëtorë ashtu siç thuhet edhe në dhe siç është thënë shumë herë, nga 3 punëtorë tani keni një numër jashtëzakonisht të madh të punëtorëve dhe jeni një nga ndërmarrjet më të suksesshme qoftë në komunën e Ulqinit por edhe më gjerë. Do thotë një zhvillim për 3 dekada jo dhe aq i vogël i një ndërmarrje. Kush ishte shtyrësi i të gjitha këtyre ngjarjeve dhe si ju si inxhinieri kimis në fakt si vendosë që të merreni me këtë lloj veprimtarie? Po, si do jetë për të dhe rasti, mundësia që të shihet edhe në dokumentar, zonafidhja filloi nga situata e cila që situata ekonomike, të qymë dhe politike, në gjitha rrethanat që unë e kërkojshë vetën përveç një profesioni që kishe degën e profesionalizmit si kimist, e këqyrshe se ku të merre me çfarë veprimtarie që të bëjë sigurimin e jetës për të mos dalë jashtë shtetit, por të siguroj vetë vetës edhe në këtë vend dhe fillova të merre me veprimtarinë e Kauça. Ku një herit, si që e kam thënë, dhe të shifni atë, është ka qenë shtyrës kryesor normalisht, ka qenë se të jesh zanatçi, apo të jesh artist, valtar, duhet të kesh edhe gene, por nëse gene t'i ke,
dhe nuk e shtytje, nga dikush t'i mbeten genet vdesin, dhe nuk je ai cili do të tregohesh në realitet, në opinion, apo në treg ta qujmë. Dhe unë e kishe shtyrësen, kryesore kishe edhe babën, i cili ka qenë mësus, por një herit ai më thonë të gjithmonë, bëju zanatëqisë, pa zanatë nuk është një pjesë e cila të ndihmon profesionit. Shto unë e kam pas thanë edhe aty në atë thanjën e cilë ka qenë një ndër thanjët e vjetra popullore që quhet në kohën e mbretit, cili i thot dhandrit e pyten a ke një zanat, i thot jo jam mbret, çfarë më duhet zanati mu? I thot jam mbret, jo jo, thot, po këtë në i zanat, po thot di me borë gosta. Edhe ajo e ndihmojnë kohën e luftës se ashtu si shkanë qenë dhe aj mbjetoj. Edhe përsëri ju dha rastit bëhet përsëri mbret. Kështu që edhe one, ajo që shtytja kryesore, normalisht ka qenë esens kryesor për të mbjetuar. Ka qenë vitet e 90-a, 91, vitet e tranzicionit dhe ka qenë koha si ta gjej veten për të mbjetu. Ku mund ta them me plot gojen, njësoj mund ta qym. Edhe tash, rinia sodit e ka pëthuj se gjithmonë për cilët ajo e, për të mbjetuar, por normalisht edhe për të bërë diçka në këtë vend. Përmendet rinin dhe përmendet zanatin. Këto dyja, si kur në kohët tona moderne, nuk për përputhen shumë mirë. Rinia sot me nuk duket se e preferon zanatin. Si e vlerësoni ju këtë duke pasur punëtor? Keni ju probleme të këti loj? Po, në për atë e jemi edhe në shoqatën, jemi duke bë apel, duke ju mundësu rinis që të bajnë dy shkollime, dhe më thanë edhe të mësojnë në zanate, për arsye se nuk është vetëm nuk ka punë edhe të marrin rrugën e mërgimit, të largohen nga ky vend, duke mendu se atje gjen. Prap, nuk shkojnë as njeri pak nga ato kanë shku, nëse ka qenë inxhinier, apo ka qenë advokat, ka shku për jashtë, ka punu se advokat, ka punu dormen, pastrus, ka punu me ndërtime, e kështu me gjatë. Pse mos ta bëjnë atëherë këtë vend të vetë? Pse mos të jetë një zanatçi i mirë? Kur ka mundësi edhe si peshojmë dita dite si e bëha largim i madh, migrim, na kena nevojë tash shumë për fuqi punëtore, ashtu e quajtur për profesionalistët, domethënë zanatçi, se zanatet edhe këtu paguhen. Pa më parasysh se janë hapen propaganda jo sektori privat jo paguën, jo s'paguën, jo ta qujmë atë disa që e thënë, jo, privatniku ja mërë shpirtin, po ai në Amerikë, në Gjermani nuk ja mërë shpirtin, vetëm këtu, ne ja marrë shpirtin. Për kundër razi, ne me gjithate, si mbeten aja shprehja vjetër popullore, i joti mishin të hanë, po kosat të lenë, ndërsa i huji edhe kosat të hanë. Dhe kështu që unë shtytja edhe për të bëjë një këtë incizim e kësaj dokumentari, ka qenë paka shumë që tjetë si një apel i rinis, që të shohin rinia se më të vërtet fabrika Kurti, Kabil Kurti, nuk është këtë që është sot, nuk ka qenë këtë që është sot, por pas ka kalu në për sfida dhe pas ka kalu në për shumë sita, probleme, vështirësi, deri sa ka arë në këtë pozicion. Për atë, është të ba gjithë këtë mund që rinin me çdo kusht të ndalim se këtu është buka dhe këtu është jeta. Pavarësisht se sfidat më të vështira ndoshta kanë kaluar gjatë periudhave, por sfidat janë të një pasnjëshme. Sot, për shembul, sfid mund të jetë konkurenca e tregut. Si gjende një ju në konkurencën e tregut duke parës parësysh se ka shumë treg të gjerë dhe nuk është aqë lehtë që të kemi edhe tregun e hapur drejt të dalim edhe jashtë ulqinit, jashtë malit të zi, ashtu si që keni vepruar ju? Po, normalisht, dikur ka qenë shumë e vështirë, parësysh se kena punu me mbrenda për mbrenda e qujmë ulqinit, tani jem qfaqe dhe me gjerë, ndërsa sot ka koha e medjeve sociale, interneti, shtu që rrëdhë vetit, ajo është e kultura e një afaristi, është që të rrëthoj rrëdhë vetit njërës profesionalista, si që janë ato cilët meren me marketing, dhe falë
trive, e kam fjallën tash në punësimin e gjeneratëve të reja, cilët normalisht e kanë marrë paka shumë, kanë nisë të marrën timonin edhe familjarët dhe të fëmija, vajza dhe djali, ku ato rëndë vetit kanë pru një staf të rritë punës dhe ato kanë dalë edhe jashtë trevave të malit zi, si që jena në Zvicër, Gjermani, por edhe tregun me Amerikën. Kjo falë tyne të rive dhe angazhimit e cilët e bajnë për mes e thash mjetëve elektronike. Është shumë interesante që ju e potencioni të rinjtë të rinjtë. Në fakt në shumë vende të rinjtë edhe i lenë pak mbazdore, duke thënë je i ri, akoma nuk e din. Ju, çfarë mesazhi keni në këtë drejtim? I riu duhet të shtyhet dhe të arsimohet më gjatë në atë drejtim se për çfarë dëshiron, apo t'i thuhet ndalu se prit pak sa të kryin punën më të më shumë? Jo, unë... Si është kë kombinim? Gjatëtar, shumicën e rasteve në ndeja apo në takimet që i ka me zyrtar, paka shumë i mbaj dur në këtë pozicion. Dhe një ndër ato i bërë i përshtypje pse. I thash, jeta është piramidë. Dhe të thëtë, edhe unë e kam fillu në një moment, në një bazë, e kam shtri sa më gjarë, edhe normalisht kjo të unë e kam bërë një piramidë. Ku, fëmija mi, i kam thënë, gjithashtu, ju formoni bazën tjetër që të formoni piramider. Pa mërë parësysh sa doja bërë një bazamentin, pytja është sa do ngrit një lartë piramider. Dhe, une jam mbrita ka fundi piramides, ta qujnë. Për atë, dëshira ime e madhe është që të angazhojmë të trit që ato të fillojnë piramida. Ato të fillojnë të bëjnë piramida. Sa do të vogla vështë të fillojnë dhe se me ndërtimin e piramides ndërtojnë jetën e tyne, ndërtojnë të ardhme në tyne, se pari një nuk ka një e ardhme. Dhe më thanë, vetëm mund të flasin vetëm për të kalume. Njerëzit të cilët flasin për të kalume, atër nuk ka ide për të ardhme. Për atë, une jam gjithmonë që të flasë për të ardhme. Ju lësë për të ardhme. Ardhmeria e këti vendit është duke kry shkolla, duke kry zanate, duke sakrifiku, ndoshta, edhe me orë shtes, pa gjumë, me probleme politike, ekonomike, mësta qymë problemet shnetsore, por vetëm këto, hangër pa hangër, vetëm të mbrihet në një, ta keni një pikë së një të ashtu qytën, cilë piramid do të ndërtoni. Jo t'jeni pjesë e mbrenë dhe piramid, por t'jeni pjestarë për ngritin e piramides. Çdoherë të thotë është shumë rasti bukur që ta si ilustrua do të thotë rastin e piramides, por piramidat në vete bëjnë një rrugëtim. Dhe ju jeni adhurua si shumë vizitave të panajireve të ndryshme në përbot. Sa kanë ndikuar ata në hapje në vizionit të tuaj për të krijuar këtë ndërmarje kaq të madhe dhe në fakt sa janë ato shtytse për modernizimin, për të thotë mbajtjen e trendit në treg? Normalisht që teknologjia jetë se në gjithmonë për para është e avancume dhe këtun e kam fjallin në Maltëzi apo në rrethin në Ulqin mbrin për të thujse e fundit kur pasurohet e gjith opinioni, për atë unë e shkoj dalë jashtë që mos të bëhem dhe mëde, dalë jashtë duke marë kulturën, duke marë dizajnin edhe duke marë trendet më të reja, normalisht duke ndigju edhe seminaret, duke ndigju qëfar janë të dobishme, a ishte kvaliteti, dizajni, apo për arsysë e në vend breditar, duhet të dim nëse dikush donë të marrin mobiljet hoteliere, a i kërkohë që investoj jo shumë, por normalisht të jetë në përsyrën e klientit, të jetë i bukur, edhe akomodimi të jetë tamam, nërsa nëse kalojnë në sektorin privat individuali, cili do jetoj në shpi normalisht ka kriterjume tjera, dhe kjo me kanë dimu panajiret të cilet kam dalë jashtë. Jo duke studiuën këtu, por duke marë përvojën nga panajiret apo nga seminaret cilet kam qenë për jashtë.
Duke pasur parasysh zhvillimin teknologjik, i cili është shumë i shpejtë, i hofshëm, ju keni filluar me një makinë shumë të vogël, apo... Me i qëkeqe, me i dartë. Do të thotë me pajisje shumë të modeste, të themi, sepse nuk mund t'jenë aqë primitive, nuk mund t'ju thojmë, themi pasi që kanë ndërtuar një cikël të tërë, por hajde t'i qojmë modeste. Si e shihni ju pas këtyre viteve një zhvillim kaq të madh teknologjik dhe sa ndihmon ajo në zhvillimin në tërsi? Po, unë gjatë daljes në panajire dhe panajire të makineris, do më thënë, kur e shof një produkt të gatshëm, edhe në e pysim si kam rrit, edhe e baj krahasimin me këto mjetë e punët të cilët unë i kam, a mund të mbrij taj kvalitet apo taj model e dizajn i cilë e ka bo. E shof që nuk mund mbrij, por krahas atoj kanë qenë edhe panajiri i cilit ka bo edhe makinerit. Kështu që sot i kem pru makinerit me moderne, një për të nxjerë digitale, për të nxjerë samën masë, samën përqinjet e voglat e gabimeve, shumë të vogjel, dhe duke e po edhe kena problem me fuqin punëtore. Duke po se fuqia punëtore dita me ditës po na largohet, kena dalë me marë tregu nga jashtë, nga rajonet, dhe jena të dytyrum të blejmë makinerit të cilet paka shumë ka marë dhe të një moment që për të izavensu paka shumë edhe fuqin punëtore e cila ashtë në defizitare për momentin, ka me qenë edhe shumë akesh, por makinerit automatizume mu me kanë zjerë të jemë në rangon e parë të ashtu qujtën të kvalitetit dhe të dizajnë. Dhe më thonë që edhe teknologjia ndikon në cilësin e prodhimit. Shumë. Po vetë materialet të cilët përdoren, sa janë ato, do të thotë, sa ndikojnë ato në tërë dizajnin e, do të thotë, aredimeve të ndryshme që keni? Po, në kena thonë gjithmonë, edhe si shprehje popullore ashtë, thotë, makineria për nën, i Zoti lavdërohet. Dhe më thonë, edhe ne, makinerit janë duke bërë një pjesë të madhe, normalisht personat duhet t'jenë adekvatë të cilët din të i manipulojnë apo të punojnë me ta, nëmërësht edhe materialet dalin për shdo vite, me treja, trendet, për shdo dy vit, del një trend i ri, i repër materialet duke qyrë nga shtofnat, nga plakat e ndryshme, që janë të daltash moderne, se që qyrë nga plaka betone, hekur, kombinimi me hekur si dikur në moshme, kombinimi i drurit të vjetër, janë duke dalë dhe me thonë, ne i përcjellim edhe falë faktit tash që unë kam një ekip të rive të cilët punojnë në këtë drejtim. Me qëfar makinerie, do të thotë, është ajo më së shumëti që e përdorë në ju? Ne, duke, pasi që i bëjtë të gjithë proceset për arrodimin e një hoteli apo një shpije, na duke kalu nga makinerit e zdruktaris, kalohet në procesin e montimit, roba qepsis dhe në mobiljet e cilit i thëmë me plakë zdruktit apo me diapan, e kena makinerit e cilit janë për lyrje automatike, kena një gamë gjanë se cilë makine ka rolin shumë transition për vetë vetën. Dhe thotë, fabrika është ndarë në sektor, se cilë ka sektorin e vetë. Dhe si funksionojnë në të brendë? Në për momentin i ke, dhe më thanë, është sektori cili është i zdruktarisë, marangozat, është sektori i montimit, sektori i roba qepsisë, sektori i tapacirimit, i cili bënë veshjen, pjesa tjetër është sektori i cili bënë dyrt, në gjyrosja, përgaditja para në gjyrosjes dhe në gjyrosja dhe sektori i shumë i rëndësishëm është mundimi i dolapëve, kuzhimave, dhumat gjumit e tjere, të cili është sektor në vete. Normalisht duke mos e harru edhe sektorin i cili e quaj truni i fabrikës udhësia, e cili është menaxhimi, ku janë aty në menaxhim marrin pjesë dhe përveç ty në komercialistave, ekonomistave, juristave, aty marrin pjesë edhe rëllë shumë të rëndësishëm, arhitektat, dizajnerat dhe normalisht
fjala fundit është ato cilët e bëjnë reklamen janë shitësat. Dhe pa tjetër, do thotë, këtër këto dizajnime bëhen edhe si pas dëshirës vetë personave. Janë aty arkitektet edhe si konsulentët atyre blerësve të cilët mund t'ju tregojnë se qëfar dizajni? Normalisht, e kena bëhë teknologjia duke falendëru teknologjin e cilë e kena me përmes kompjuterit, me programet e ndryshme cilët i kajnë arkitektat, e bajnë në e qesin në pano apo në televizion, duke po se si ndryshimin e një kuzhines apo dhomës gjumit mund të dizajnohet mrena 10 minutash, mund të shikoj klienti të bëjnë zhgarkimin apo të vendosin ndaj elementi cili është i papëlqyeshëm, ngjyrat dhe një banes mund të shohin të ashtu qujtë në rrotullat të gjallë, se si kishme ju duk në në bazë të dimenzioneve të cilat i posedon vetë blerësi. Por një pjesëm tash sidomos, kohërët e fundit jene duke bo në i binë projektet, projektantat, për hotelin në bjen projektin ku afsia është realizimi apo ledzimi ati projektit ku janë këto ingjenjerat që janë, dizajnerat që janë shumë të zotë dhe e bëjnë ledzimin, përveç që e bëjnë ledzimin, e bëjnë edhe demonstrimin apo qitën në prodhim. Ju keni pasur fatin që përmendet pak se edhe fëmija janë të kyshur në këtë loj biznesit tuaj. Sa ndikon ajo që do thotë tradita familjare të vazhdoj? Po, unë si piknise, si që thashtë në fillim, ajo ka qenë qëllimi jem që të mere me këtë zanat ishte edhe i babes, që të mësoj një zanat, dhe filloa duke pas një përkrahje shumë të madhe bashortes, e cilë më dha një përkrahje shumë të madhe në këtë drejtim, dhe gjatë shkollimit fëmin i orientova që të jenë paka shumë të kësaj lamije, duke i futur, duke i kyqur ato vetë në prodhim, si fëmi, e kështu në rëndë par i bëra që ato të adojnë këtë lojë veprimtarijet, por normalisht u desh që të vazhdojnë shkollimin dhe erdhë këto fazët e fundit, cilët tash për momentin janë të dy arhitekta edhe djali edhe vajza, njëheri të kem angazhu më staqyt tash komplet si biznes familjar edhe djali në vlaut, tjetrin për sëri e kem që pët njajtës drejtim, dhe të thëtë dëshira jo në madhe ashtë që paka shumë të e kjenë për trashegimi, por të kjenë edhe baza për ta trashegu një vërpimtari për arsy se sot është bo, është vështirë që unë ta menagjoj, si kur mos të kisha edhe fëmin apo të bashkëpunëtorët. Pa tjetër, sepse sa më shumë që të jetë, sa më madhe që të jetë ndërmarë, aq më shumë ka edhe obligime dhe kërkon për mbështetje. Por përmendet të mbështetjen familjare, të cilë është të domosdoshme dhe e keni pasur shdoherë. Por sa është evidente mbështetja institucionale, qoftë lokale, qoftë shtetërore, pasi që bizneset apo ndërmarjet si është e juaja, jep një kontribut shumë të madhë në zhvillimin ekonomik. Por sa e njohin institucionet këtë lojtë sektorit privat apo të lojtë ndihmesës që ju i jep një atyre? Po, mu më pyshin, kur bëjnë anketa nga seksionet të ndryshme, organizata, edhe më pyshin më shefësia e kësaj arritjes, që kemë rritë suksesit të kësaj fabrike, është që ne nëndë parë, unë nuk e kam njoftur frike, nuk e kam ditë se qka është, vetëm kam qyrë sa fitoj, kur nuk e kam pasë sa do humbin biznes. Dhe ajo më dha një shtytet madhe. Duke u bazu të kja, institucionet ta qymë përkrahje. Përkrahje ka qenë përkrahje morale, a po no, për ndryshe, këna pas përkrahje të bankare, nga bankat të ndryshme, ato kanë qenë një përkrahje më madhe në këtë drejtim. Dhe në fillim kam qenë shumë fështirë, por du t'i falenderoj shumë shokët dhe misë të cilët më janë gjithur pranë, e kam fjallën me anën materiale, më ndihmun, dhe pas taj nërsa tash me përcjellin bankat, normalisht duke tash në kohënët e fundit janë duke paracitur
edhe organizatat e që, që mund të ndajmë edhe fondet të ndryshme, si që janë për shumë e kam hapur për shkollimin e, apo për, për të arritur zanacit nga enti për rikuadrim i marrin për të u kvalifiku me zanate, ku atë pjesë e marrin e, e kem nga organizata kjo zavuza, se përshta një enti për punësim, dhe duke u bazu në atë, ato i kena pas për krahit, normalisht dhe shteti. Shteti e kem fjallën, na, kur i paguj të gjitha taksat, të gjitha ato nuk ka as puna shteti ma me neve, a i thot puna, qashtë për të lavdru, ashtë që në këtë vitin e fundit, e jem në 7% të firmave të malit të zi, të cilet kam hiu në atë grup më të suksesmet. Dhe të thot, qka quen ato firmat të suksesmet? Firmat të cilet i kanë të cita kontributet, benefitet i kanë kry me shtet, normalisht me paga, me gjitha beneficionet cilet i ka një firmë, dhe unë i kam disa vite, nuk kam qenë kur i blokum si firmë, nuk kam pas kur as nga partneret, po as nga bankat, as nga shteti, shto që unë e falenderoj shtetin që më lojnë me punu, unë e shdo gjojsh në regull. Pa tjetër që të lënë kur jeni ka që i regull të me të gjitha, dhe është reciproke ajo ndihma. Pare se të dalim tek videodokumentari i punuar nga ju, e përmendet pak në fillim mesazhin të cilën e jepni, do thot përmes këti videodokumentari, por në fakt, çfarë keni planifikuar ju vetë, si e keni konceptuar kur e keni filluar punimin e këti dokumentari, kujt ja dedikoni në përgjithësi? Kjo, ona duhet këtë videodokumentar ka qenë të mbes, përveç që të mbes si një shenjë, gjithë rrugtimi tim, por ka është që t'i afroj rinis edhe t'a këqyrin rinia rrugtimin për dalë dikun t'a shofin qëfar sakrificash ka kalu pronari kurti dhe mos të jenë të befasum nëse kanë hasë tash në fillim në do pengesa, ju bëj apel rinis që ta këqyrin dhe të shofin dhe ta gjenë vetin në mrenda asaj dokumentar, që një dit të mërin ato të bëhen jo si une, por më të mëdhej se une. Zotri Kurti, unë t'ju falenderoj për këtë mesazh, sepse është rasti mirë se me këtë fjalë ka që shpres dhënset, se cilat të rinjë të nuk i ndjenjë shumë kove të fundit, të kalojmë me njëherë edhe të kë video dokumentari juaj, i cili është do thot i punuar enkës me këtë mesazh të cilën sa po e thatë. Kurse unë të falenderoj që ke përzgjedhur televizionin të UTA, që këtë video dokumentar të kemi son të premier në emisionin tonë, për të gjithë teleshikuesit dhe do të thoja për të gjithë bashkëqytetarët tanë, të cilët në çfarë do lloj forme janë ndoshta edhe ata shtytësit më të mirë, sepse janë njerëzit e parë të cilët i kemi këtu afër. Faleminderit edhe një herë dhe uroj që krahas piramidës kryesore të kemi edhe shumë piramide përrreth vetes. Inshallah. Faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, në vazhdim juftoj të ndiqni premierë video dokumentarin mbi zhvillimin e fabrikës së mobiljeve Kurti këtu në Ulqin. Nëse kem gulja edhe pikë sënimin e ke dikun ku duhet dalish, do e mbërish. Nëse, si kur t'ishe tërhequne, si shumë shokët e mi, jo s'ka bukë për i kësaj, sakrifica, me sigurie edhe unë i kërë. Po ka qenë ajo kem gulja ime, që une e kam pas pikë sënim që do bëj,
do bëhen me ndihmën e Zotit edhe familjes, do bëhen fabrikë. Edhe don Zoti mas 27-28 viteve mbrir për me pas një objekt të tillë. Përveç që kryen shkollë, duhet të kesh edhe një zanat. Përveç që edhe shkolla është një zanat. Por një mbret në kohën e të lutë, më thanë, a ke zanat mretit. Po jam mret, po duhet të kesh një zanat, se ku i dihet. Dhe kështu, unë qysh student, e shkojshë paralel të ndërtojshë për vetën një të ardhme, duke kryu fakultetin si inxhinieri kimist, profesori kimist, një herit, kisha gjithmonë pikë synimin që të bëj diçka si zanat. Të babi im ka qenë mësus dhe ai njëherit ka qenë edhe si mjeshtër, ka dashë zanatin e zdruktaris dhe une i tregua babit do t'i ndërtojnë se atyre në kina ndej në përmindera me të rasa. Edhe ishte nevojshme si të ndërtoj një par divana me ndihmën e babajt. Atëheran, unë e bana si dizajn, dërsa ai më ndihmoj në konstruimin e ti mobilë. Që të ndërtoj një par divana, që oshen për shpit teme, ajo ka qenë, kem pasu në gjirë, e kishim pas të shpia në të kohë, për nësi se kena pas ato minderet me drasa, edhe ndërsa copen apo shtofin kam dalë e kena bli në nërshin dhe që ka qenë shumë më rëndësi se nuk ishim me qkat mjetet e punë si ti mbyllim ato me do shara, do binar, me do plak zdruktit i veric edhe me gozhda normal me qekit. Por ishte problemi si ta njësim shtofin, si ta nxajmë, e kena marrë ato gozhdat e vogla, edhe babi si i shkon dërmend që mas me ushky shtofi, kena marrë ato si tapat të cilët janë përdorë për me gjujt, me mush fishek, për me gjujt shpest, ato i kena pre në pjesë të vocra dhe i kena ngull me gozhda kështu që për mas me ushky shtofi. Ajo ka qenë një pjesë sakrifis për arsye se nona më thonte mos ma prish materialin se miri kem këto, ndërsa unë e babi kishim po të njëjtën ide që të ndërtojmë. Po kur përfundova, ka qenë, po thuj se pasi unë pej Sukubin e fshati në Sukubin, atë u mlodh, po thuj se gjithë fshati të shohin, ishte një risi për lokalitetin tonë, si mritëm me i bëj një par divana, po thuj se t'ja përngjasim atyre cilët kushtoheshin më ka 2-3 mijë marka. Kur kam dalë t'jetoj në Ulqin, aty, por në atë shpi nuk isha divana. As nuk i kishim mundësi që t'i blejmë, ase që unë isha vesh një kamarier. 90-ën jam martu, 91-ën, më ka falë zote një djarë, të ndjerin Aldinin, dhe aty une e kisha idejnë gjithmonë që t'i ndreqë divanët për shpiteme. Dhe më dha rasti e blej komplet materialin dhe dërsa shoqja shkojnë në spital për lindje, unë shfrytëzova rastin edhe i ndërtoa divanët për shpiteme. Pasi që erdi bashortja në përgëzaj me djalin, erdi edhe i gjetin divanët në shpi ku ishte një gja bukur, kompletum dhomen, se s'kishim divanë, kishim ato divanët e vjetër, të qënë që kanë qenë me katër kamze, karrike. Ja fillova nga shokët e mi, të pajisi duke me prua ta furnizu lëndën e partë, më thonë sëngjerin, drasa, shtofin, dhe onë, fillon me një pistolet doret edhe atë duke falenderu bashorten sa jam punote
edhe ajo me shkëputje, me zavendësime për notës e arsimtare, mësuse, edhe i tham, ti blem një pistolet dore, kështu për me banë gjitje në ty në kapsave, sa ishte gjaja ma pare cila ti jep të uzim. Dhe ashtu kam punu tri vite me atë pistolet dore. Por gjithmonë duke blej një matë mirë, dhe e pash që kjo është një punë që bjen profet. E lash punën e kamarierit, kaluan në profesionin tim. Po është shumë për të cekur, për arsye se ai ka qenë një vullneti im i madh që e ruishe vendin e punës, kamarier, ndërkohë punoshe edhe divana. Dhe njerëzit më thoshin si ka mundësi edhe divana, edhe kamarier, e njeri me fakultet kur nuk tenton që të kalosh dikon në një profesor. Përveç vullnetit tim, që i kam pas vullnetin e madh, ka qenë edhe ajo përkrahja. Kur përkrahja bashortes, dhe më thanë, bashorte ime e kam pas gjithmonë të qyri si krahi djallë. Për asy se ajo, veç gjithmonë thote, vazhdo para, vazhdo, mësu ndalë, mësu shiko anër. Dhe ishte momente të ashtu qytëm në krize financiare, për asy se u deshte materiali që të blihit, apo të merret në për në ish Jugoslavi, ishte shumë situatë ranume, Shqipëria ishte pothuaj se nuk ishte as kufi, duke u bazun atë bashortja dhe normalisht duhet i falenderoj edhe miqtë mi cilët më përkrahën normalisht me atë mundësitë që kishin, rreshja me gjithë djemë financiarisht duke më ndihmu që sa do pak të gjithën, po financiarisht me ndimun edhe farefisnia, të gjithë ato që i kam pas për afer, kojshia, dhe rëndësishme është që ka qenë ajo shoqja që është bo bashkëpunëtorja ime e parë. Bashkë në gjitha dhe vla Benin, ko, e si më thanë, jam mirë njose dhe falenderoj pa mas, këmë gjithë krahë, dhe ashtu fillum së bashku, unë e vllau e gruaja. Unë më njëherë shkova në Kosovë, kërkova ndihmë nga shokët e mi, cilët po të njajtën veprimtari ushtroheshin në Kosovë, sidomos në Pej, dhe ato më afruan një makinë sharr me sharrut rasa, një kompresor, dhe pistoleta dore, dhe ajrit, kështu me ajrë, dhe ashtu bërë mashina, tarapona, si i thënë këto, edhe më duk veti që i plësoha të gjitha kushtet, ku u deshte edhe vendi i punës. Ku të punoj, fillohet të punoj në dy garazha që i kisha në shpi. Dhe duke vazhdu këtë loj, fillutem me marë sungjera, shtof me shku me blenë në Shqipëri. 1995 e pashtë arsyshme që të regjistrohem tamam si zanaçi. Edhe e regjistroj firmen e parë në gjuhën maleziane, stamë zanaskaratnia, dhe më thonë zanaçi privat. Punëtori zanaçive. Dhe aty punësova vetin edhe vllaun, dhe atyre punësova do t'jem kojshit e parë, dhe më thënë, aty të parin, edhe përsova edhe grunë ati kojshis, fillutin me qep, një ndërto ka qenë tani edhe nusja djallet halës, drita tulla, edhe ajo ka fillu me qep në të vitet 96, 97, dhe po gjithmonë në ato ambientet e asaj garaje. Në vitin 1994, gjithë sakrificën, babi tani më smuhet nga zemra edhe shkon në spital, ku në vitin 95, 8 mars, ai ndron jetë. Shto që mbeti bara, pothuaj se si krye familjar. Dhe atyre pashi duhet merrem seriozisht me këtë lloj biznesi se sa
të merren tani me me profesorin të cilët e kam kry. Por jam shumë mirë njohës që kam kry fakultetin, për arsye se në çdo tubime apo në çdo klient të cilët mbrishi me pas kontakte, më thoshin, jam inxhinier kimis. Oh, inxhinier edhe punon divana, inxhinier edhe çon mobiljen në katin e 4 në Tivar. Dersh fati, në vitet e 95-a vjen një, ka fundi vitit 95, vjen një nga Serbia, Smederevska Palanka, një burr i moshuar mbi 60 vite, ai ka punu në fabriken e trenave për pasagjer. Edhe ai ka punu në Gjermani, edhe ka dalë si pensioner, ka dalë me kërku punë, ndërkohë unë e pranoj. Më thanë në atë kohë me një vlerë simbolike, por ai më thotë të lutem, unë nuk ka diçka sa i përket divaneve që nuk di me i punu. Dhe më tha, nga qepja, nga mundimi dhe tapëcimi. Dhe aty mora unë atë ta qy medalën më të madhe. Me këtë zotërin Milanin fillova të dalë edhe jashtë Ulqinit, Tivarin, po ka diçka fillova dhe të Budva, dhe me avancimin e kohës, avancova me fuqi punëtore dhe fillova të dalë në objekte me qira, dhe shtu që ka qenë ajo, së me thanë, veç lokomotiva filloj të shkelë në binaret e vetë edhe të marrë një drejtim të aman të duhur për atë pikë synimin tim të qërim në qytetin ku duhet, dhe me thanë, të tjem një fabrikat. Po në vitin 96-97, përveç si punoshe në garaj, në hapsirat e magazinëve të mija, unë kam dalë edhe me qira në Kujshi, dhe më thanë të shpia e djalitarë, se jam mura edhe ati magazinën, ato parkini që kishte garaj për parkim, edhe fillova atë. Deri në vitin 1998, u kriju të 98, në ashtë të fundi 97-ës, 98, kam dalë me qira një objekt më të gjanë, këtu në magistralë. Ku atëherën, tama në kryova atë stafin e roba qepsave, kryova ato që sharroeshin, edhe tapacirave, marangoza dhe tapacir. Unë fillova të punoj nga mosha 18 vjeçare, pasi që kryva shkollë. Viti ka qenë, da thamë, 23 tetor, 98, 1998. Punova si filastar, do në thotë me zhbërthy garitura, me punë të nërishme, me bajte, me ngarkuve, me shkarkuve. Fillimi normal që ka qenë fështirë, por marrëdhëniet e mira, pikë së pari me pronarin, me vllain e pronarit, kena qenë si familje, që mund të thurë që jenë edhe sa e këtë ditë njështë. '99. po prk produci prijatelja. Mogu to je bio oktobar 99. godine, kad sam ja po prk produci prijatelja došao u Sinj, jeli, s Podgorice, na zahtjev da radim kao tapetar, jer mu je bilo potrebno tapetara. Došao sam, ovdje, to je nedaleko od ove naše fabrike, bilo tu u jednoj garaži gdje smo radili. Početci su bili jako teški. Znate kako, 6-7 radnika, druga sredina, kako će vas ljudi prihvatiti, kako će vas uopšte prihvatiti. To je opet druga sredina, mala sredina, opština koja je bila, ja dođem iz jednog velikog grada i zaista sam jako sam ponosan na ovu prodavnicu Kurti. Vitin 99 e pashtë të arsyshme që ka ardhë koha që të ndërtoj një objekt afarest person. Me gjithë sakrificat, duhet të përshëndes të gjitha ato të cilet
kanë marë pjesë në ndërtimin e fabrikës mine, të më thanë, moralisht dhe materialisht, duke me ndihmu për blerjen e trollit, se e hapa firme me 12 punëtorë, të më thanë, i punësova, i regjistrume, dhe ndërko, atëherën me ndërtimin e fabrikës u hapen mundësit edhe të mu afrua edhe rrëdh bankave, aty veç filloten të hapen horizonti ri, që t'jem njëri një afarist ashtë, i regjistrum edhe fillova të njihem në martezi. Unë e quj një fabrik, apo si një biznes, e quj si një trupi njeri. Ne, çdo gja, jenë muskujt, i ka njeri e gjitha, por nëse se ka menden, trunin, në regull, ashtë mund t'i qysh pa vlerë të pjesë tjera. E kjo ka qenë falenderuesi më i madh, për arsye se edhe kokën, në thanë trunin, rrëth financave, rrëth menaxhimit, i kam pas njerëzit e duhun edhe njerëzit e caktu, ku gjithmonë kena valorizu edhe kena jesë për para. Panajirin e parë që kam bërë dalë në panajir ka qenë panajiri Budves në vitin 2001-2002. Dhe me njëherë mas panajir për çdo vjet kam vazhdu me dalë, me njëherë në vitin 2004-2005 për mes të organizatave të huja kena dalë edhe në Shqiprinë. Panajirit të Shqipërisë kam marrë vjet pjesë 4 vite më radhë. Nërsa tani u formuar edhe panajiri në Podgoricë. Unë kam marrë pjesë radhazi, ku jam ndërru me çmimet para, dyta, apo çmimet e artë, argjenta dhe bronzit. Në vitet e fundit unë kam ble nga makineritë më moderne dhe prodhimeve italiane, të gjitha të reja, dhe më thonë, duke e kulminazu atë se me thanë teknologji për prodhimin e mobileve, një ndërto ka qenë edhe CNC që e quajmë ajo pantograf për vizatime apo për modelimet në plaka të zdruktit apo të NDF-it apo edhe të drus me 4 akse, por duke pas parasysh edhe sharrat më moderne kompjuterike, bordatriqet kompjuterike dhe ato komorat për lyrje me kompjuter, dhe me thonë, të gjitha janë me standarde evropiane, me standardet, me ISO standardet me të larta. Me si tash unë kam të gjitha certifikatat e mundshme për të dalë në tregun edhe në tregjet e jashtme. Si duhet ta theksoj, kërkesat e mëdhaja kanë qenë edhe janë akoma, edhe kam fillu të punoj me tregun para që një vit e gjys, me tregun e Zvicrës në jashtë më tharmë, ku shina me dhoma gjumin, ku i ke jena në bisedimet e me të tjeshme dhe me vendet në rajon, me thanë si që janë me Gjermani, edhe me Zvicrë po se po, por kemi edhe pretendimet që interes për medal edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nema politike, nema nacionalizma, samo poštovanje i korektnost. E to je jedna strana koja je najljepša kod jednog privatnika što može da se desi. On nama nije gazda, on je nama prijatelj, drug, familija. Sjede time pun to da thani pa zavencušme. Se vre kam fabrike në Kurti, së më rëtushti dashuria parë, do thë s'ka punu kur njëtë teme të kërkosh tjetër. E kur me dashurin e pari i klashur atë gjithë shërë regull. Njëhem me i parë përgjësie, do të thotë, nuk është e letë, e një i parë përgjësie që unë jam i parë, dhe duhet të ashtu i diset cilën gjatë, diset me shiku kretë, do të thotë, si një piesë e stafit, jasë i punëtori thjeshtë, e një unë vendin. Unë kam fillu që shpi me kabilin, edhe të i përparu e të i punu, ka marrë një, më në thush, i punëtori matë malë. Ate prep ka ecë puna, ka blesë, me thanë, token, e ka ndërtu objektin e krejtë, do thanë, tanë kohen që shkurja mund punë, fabrika, mund thush punëtoria, mëse fabrika ka kënë gjithmonë në përparim, si thush.
Edhe na ka shty edhe neve që kur e shojmë që përparan, dhe më thonë, edhe tesh e ka finalizu, dhe më thonë, me fabriken e re, shu që ma mërmenja që jena na të knaqën, edhe ka bili ma mërmenja që ishi knaqën, që e ka plosu anërën ma mërmenja anërën e ti që ka pas, me në thonë, me pas një qëka që, si thoi tava se pas marrë kënë dush me pru në fabrik, dhe më thonë, në rang evropian. Nga rritja e biznesit, rriten zbutet papunësia, rritet firma, ti tregojmë këti vend që edhe këtu jetohet, se jo bëhet vesh ikja ditë për ditë, bëhet largimi nga kë vend, migrimi, për kërë një të rrimë këtu. Për atë e kem godit një objekt të tillë, modern, që tjetë i lakmushen edhe një i rritë për në e këto. Këshilla ime është që duhet me punu për kësfarit, të në thotë tash janë hapë edhe fakultete, janë hapë njëra ma të leta ma dherë këshkollimi, por nuk duhet me pritë kurrat që a ke kry shkollë dherë që të vinë shansa ti me nej. Të në thotë me punu, të farë shansit ke njetë, atë e ti do të gjesh vedin a je për këtë punë, a si për këtë punë. Në zhivi si samo turizma 3 mjesecë. Jer za 3 mjeseca ništa nisi učinio, a omladina modova da ode nam odavde. Ne može se ostati na fabriku namještaja kurti koji će mi, evo ja, već 20 godina, 49. godina, idemo polako i otićemo u penziju, nadam se odavde iz fabrike. Mladi naraštaj treba da ima. I ovdje u fabriku gdje su ovdje, no uvijek vrata otvorena. Znači ovaj direktor nikad nikome nije zatvorio vrata da nije bio primljen. Da radi. Ali mladi ljudi neće. Oni misle sad i odmah novac u ruke, idemo dalje. Ne može to, treba da se radi i da se stvara porodica. Dhe fëmijë i kam pas me shkollime nga shkolla mesme dhe fakultetet jashtë Ulqinit, por edhe jashtë Molitzi. Kanë qenë në Shqipëri, dhe më thonë, ja kanë fillu në shkollë dhe shkollën e mesme në për kolegje, dhe kanë vazhdu edhe shkollën e mesme në Wilson, shkollat amerikane që janë në Tiranë, ku një herët edhe duke fillu nga Indjeri Aldini, ka bo përzgjedhjen arhitekturës dhe tani edhe Anesi u regjistru në arhitekturë me vullnetin e tij të lirë. Dhe ato gjatë edhe shkollës mesme, edhe fakultetit, Aldini edhe Anesi kanë marrë pjesë në dizajnime të ndryshme, në objektet për arredimin, mobilimin, dizajnimin dhe për rregullimin hapsinor në për panajire, kështu që mendimin e tyre vazhdoi të e murë edhe vajza Ilda, po të njajtin drejtim arhitekturës, ku deshte fati të qenë i mirë apo i keqë për neve, Aldini nuk jeton ma, edhe kanë vazhdu këta dy, ku jam shumë i knaqën, për nësi se këto kanë ardhë me ide të reja, edhe normalisht kanë ardhë me një vullnet, për nësi se edhe këto e shofë që e dojnë këtë punë, dërsa e dojnë, ato janë gjendje të bëjnë shumë ma shumë se sa kanë bëhu. Gjithë kjo rrugëtim është në bashkëpunim, dhe më thamë, kush në bashkëpunim? Në bashkëpunim mes atyne që i do më shumëti, dhe më thamë bashkëshortës, në bashkëpunim me fëmijë, që kam rritë me mbritë me eduku, me ndimin normalisht të tonë, kam rritë me më kjenë edhe ato dikushi, ku ato janë në gjendje të vazhdojnë këtë loj biznesit, por duke e parashtru
vllau i cili gjithashtu ka qenë pron të arsyet bashkëpunimit me mu, edhe të pandam vllai normalisht sot fal faktit edhe fëmia e vllau janë ba po të njajtën rrugë e kanë marrë të dizajnimit. Çelësi i suksesit, unë mendoj që është vullneti i mirë në të parë, do të përgatitja profesionale që i kërkoj të gjithë të rritë që mos të abuzoj shkollimin, që të marrën shkollat me ashtu qujtuna pa merita, për ta njohin me rranjë atë çka ka mendim të vazhdoj. Afrimi i njerëzve të qëllum në profesionet të qëllume i kam pas, dhe gjithmonë me shok e mi ta qyn edhe të studimeve, po edhe ato të cilët i kam qenë këtu, që kanë qenë shok të mi, nuk kanë pas mundësi studime, kanë vazhdu punën, dhe ajo që mos ta harrojnë, pikë synimi, si i thojmë një shprehje koder mas bregoj. Ta shefsh diçka shumë larg, po atje do të mbërri. Dhe unë nuk ka artur për në kamarier, për një Coca-Cola dhe një pizza në ditë, por gjithmonë kam mendu këtë që kam arritë sot. Jam qo edhe kam pas vizionin se çfarë duhet të mbërri, çfarë duhet të pa. Për çka punoj unë sot, për një Coca-Cola edhe një pizza, e ku kam piksimimi. Dhe unë i bajt thirje rinis që të bashkoheni me gjitha këto përqarjet të aqyj grupacione dhe politike. Bashkonu, tjeni të gjithë kompakt, të mendoni për arsye se ardhme ulqinit është në ulqin. Me ulqinak. Të me thanë, kur thamë me ulqinak, e thamë me Anamalas, me Kranjan, me Venalit, të gjithë që ka janë trupi shqiptarë.